Pak ditë më parë, Adzeu u rikthye në përputhje për të sqaruar me Antonella. Antonella pranoi se ka ende pëlqim për Adzeun, ndërsa ai u shpreh se për dashuri i thyen rregullat. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Nuk dihet se ç'po ndodh mes tyre, por së fundi dyshja janë parë duke darkuar bashkë. Një foto e publikuar në Instagram shihen të dy pranë njëri tjetrit në një darkë romantike. Ditën e djeshme, Antonella kërkoj që Adzeu të kthehej në program dhe të kishte një takim me të, por vendimi i produksionit nuk është bërë i ditur, të ketë lidhje me foton.